تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Gjithë lavdia i takon vetëm Allahut, ata e lavdrojmë, ata e falenderojmë, ati i kërkojmë dim, ati i kërkojmë falje dhe pendohemi tek ai. Kërkojmë brojtje tek Allahu nga keqja e vetes son dhe nga veprat tona të këqija. Kë udhëzon Allahu nuk ka kush që e devion, dhe kë e devion Allahu nuk ka kush që udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejt pos Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij, i zgjedhuri dhe i dashuri i tij, besniku për shpalljen e tij dhe transmetuesi i shariatit të tij për njerëzimin. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e tij dhe për të gjithë shokët e tij. Mëtej, o besimtar, robërt Allahut, ruhuni Allahut, se kush i ruhet Allahut, Allahu e ruan dhe udhëzon në më të mirën për fenë dhe për jetesën e tij. Ruajtja nga zemrimi i Allahut është pajisja më e mirë me cilën njeriu arrin deri tek knatësia e Allahut. Allahu më bëft mua dhe ju prej robërve të tij të ruajtur dhe të devotshëm. Robërt Allahut, Allahu i gjithfuqishëm, Zoti mëshirues dhe i gjithmëshirshëm, ka dashur që muslimani të kalojë nga një sezon i ibadetit në një tjetër, nga një periudhë vlefshme në një tjetër. Kemi hyrë në muajin Muharram, i cili është një prej muajve të shenjtë të Allahut, dhe agjerimin e të është një prej agjerimeve më të vlefshme. Transmetohet nga Abu Huraira radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi al-Muharram, wa afdalu as-salati ba'da al-fariida salatu al-layl." Agjerimi më i vlefshëm pas Ramazanit është agjerimi i muajit të Allahut Muharram, dhe namazi më i vlefshëm pas namazit farz është namazi natës, transmeton muslimi. Në gjumane ardhshme është data 10 e muajit Muharram, e cila quhet dita e Ashuras. Kjo është dit e fitores madhështore, dit e luftës mes vërtetës dhe të kotës, mes miqve të Allahut dhe miqve të shejtanit. Kjo luftë është e vjetër, më e vjetër se vetë njerëzimi. Kjo luftë do të vazhdoj deri në ditën e gjykimit. Ky është ligji i Allahut në krijesat e tij, dhe lufta e këtill është nga urtësia absolute dhe mëshira e Allahut e lartësuar. Allahu subhanahu wa ta'ala ka thënë: "Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah, walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut, faqatilu awliya'ash shaytan, inna kayda ash-shaytani kana da'ifa." Ata që besojnë luftojnë në rrugën e Allahut, kurse ata që nuk besojnë luftojnë në rrugën e shejtanit. Luftoni kundër rithtarëve të shejtanit, sepse vërtet dinakria e shejtanit është e dobët. Allahu është i plot fuqishëm që t'i shkatërrojë të padrejtët në një çast dhe t'i zhduk në një moment. Mirë po, ai i ka sprovuar robrit e tij besimtar në mënyrë që të shfaqet realiteti i tyre dhe të dalë në shesh sinqeriteti, durimi, përpjekja dhe sakrifica e tyre. Me sprova dallohet besimtari i sinqert nga pretenduesi dyftyrësh, dhe dallohet punëtori serioz nga përtaci i dobët.
Allahu i madhrishëm na ka treguar në Kur'an shumë fragmente nga kjo luftë mes besimtarve dhe jo besimtarve. Një prej këtyre historive madhështore është historia e Musait alayhi salatu wassalam me faraonin e Egjiptit në kohën e tij. Kjo histori është përsëritur në Kur'an në rreth 30 vende dhe është historia më e përsëritur në Kur'an, nga se ajo përmban këshilla madhështore, mësime mahnitse, urtësi të ndritshme dhe argumente të fuqishme. Historia e Musait alayhi salam me faraonin fillon që nga koha kur ai ishte në barkun e nënës së tij. Në atë kohë ju tha faraonit, do të lind nga mesi i bijve të Israilit një njeri përmes të cilit do të shkatrohet pushteti yt. Israil quhet Jakubi, i biri Ishakut, të birit Ibrahimit alayhimus salatu wassalam. Ai dhe bijtë e tij u zhvendosën në Egjipt në kohën e Jusufit, të birit Jakubit alayhimus salatu wassalam. Në atë kohë ata ishin 80 veta, mirë po numri i tyre vazhdoj të rritet dhe pasardhësit e tyre të shtohen, sa që në kohën e këti faraoni kishin arritur numrin e 600.000 njerëzve. Kur i treguan faraonit se shkatrimi i pushtetit të tij do të vinte nga një djalë prej bijve të Israilit, ai e dha urdhrin që të vriten të gjithë djemt e tyre dhe të lihen gjallë gratë e tyre, duke u munduar të shpëtojnë nga ky djalosh. Mirë po, sado që mundohet njeriu, nuk mund t'i ikë caktimit të Allahut. Ka thënë Allahu, Wallahu ghalibun ala emrihi, walakin në ekthera nësi la i alemun. Allahu është nga dënjimtari në qështit e ti, por shumica njerëzve nuk din. Faraoni u përpoq me të gjitha fuqit e ti, që të shpëtoj nga lindja e këti djaloshi, sa që vendosi roje dhe kontrolues të cilët i vizitonin gratë shtatë zana, dhe informoheshin për momentin e lindjes së tyre. Çdo fosh një mashkull që linte, ata e mernin dhe e thernin në atë qast. Haruni kishte lindur para fillimit të kësaj sprove, dhe Allahu e kishte shpëtuar nga komploti i faraonit, kurse Musai ishte në barkun e nënës së tij në këtë kohë të sprovës. Prandaj, nëna e tij mundohet ta fshehë shtatzanin e saj që të mbrojë, që ta mbrojë foshnjën e vet nga vrasja, dhe frika i shtohej edhe më shumë nga dita në ditë. Kur e lindi foshnjën dhe e pasë është djalë, ju shtua frika edhe më tepër, dhe frika e saj ishte më e madhe se gëzimi për lindjen e djalit. Mirë po Allahu i lartësuar, ja frymëzoi zemrën që të qetësohej dhe të ishte e qëndrueshme. Thot Allahu, wa euhajna ila ummi Musa an ardi'i, fa idha khifti alejhi fa elkihi fil jemmi, wala të khafi, wala të hzeni, inna radduhu i lejki, wa gjailuhu minel murselim. Ne e frimzuam nanën e Musajt, jepi gjia ti, dhe kur të trembesh për sigurin e ti, hidhe në lumë, pa pasur frik dhe as dëshprim, me siguri që ne do të kthejmë ty atë dhe do të bëjmë të dërguar. Nana e Musajt ju përgjith këti frimzimi, i bari djalit sajt një sënduk dhe lëshojnë në lumin nilë, e hodhin lumë djalin, për ajo ndjente si kur e kishte hedhur mendjen dhe zemrën e saj në lumë. Gjokë si imbeti i zbrazët dhe nuk kishte qetësi e as rahati, për Allahu ja forcoj zemrën me iman dhe bindje, se për ndryshe, dopsia e nanës do të kishte zbuluar sekretin dhe do të kishte prishur punën që kishte bërë. Allahu thot, wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, in kadet le tubdi bihi leula arrabatna ala kalbiha, li të kune minë el mu'minin. Ndërkohë zemra e nënës së Musajt u bë si të ishte e zbrazët. Edhe pak dhe çdo gjë do të zbulohej, sikur të mos ja kishim forcuar ne zemrën që të bëhej besimtare e vërtet. Sënduku me foshnjën e dobët ecte në përdallgët e ujit, duke e mbrojtur Allahu, deri sa arriti te pallati i faraonit. E morën familjarët e faraonit dhe kur e hapën sëndukun, në të gjetën një çunë të dobët. Mirë po Zoti i krijesave dhe sënduesi i zemrave dhe mendjeve, e zbuti zemrën e Asjes, gruas së faraonit, dhe mbushi atë me mëshirë dhe dashuri për këtë foshnjë. Wa qalat imra'atu fir'auna qurratu 'aynin li wa lak la taqtuluhu 'asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada wa hum la yash'urun. Gruaja e faraonit i tha atij, i tha faraonit, ky është gëzim për mua dhe ty,
Prandaj, mos e vrisni, sepse mund të jeti dobishëm ose mund të abirësoj, por ata nuk e dinin se çfarë po bënin. Asja ishte grua që nuk mund të linte. Asaj, Allahu ja dha dobin dhe mirësin që e shpresonte. E udhëzoi në islam për mes Musait dhe e bëri banore të xhenetit në afërsitë e Allahut të lartësuar. Mirë po kjo fosh një mbrojtur nga Allahu, i befasoj ata duke mos pranuar asnjë gjithënse, sa që nuk dinin se çfarë t'i banin. U munduan ta ushqejnë në të gjitha mënyrat, Mirë po ai e shton të refuzimin dhe atyre u shtohej vështirësia dhe s'kishin zgjidhje. Në ato çaste erdhi motra e tij, të cilën nana e tij, nana e saj e kishte urdhëruar ta ndjek vllajin në sanduk dhe të shohë se ku do të arrij dhe çka do t'i ndodhë. Thot Allahu i lartësuar, wa qalat li ukhtihi qussi fabasurat bihi an junubin wa hum la yash'urun wa harramna alayhi al-maradi'a min qablu faqalat hal adullukum ala ahli baytin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Ajo i tha motrës së Musait, pra nana e Musait i tha motrës së Musait, shko pas ti. E motra e vrojtonte atë nga larg pa u parë nga të tjerët, ne bëm që ai të mos pranonte asnjë gjithënse. Kështu e motra i tha atyre, a doni t'ju gjej një familje e cila do të kujdeset për të, duke edukuar me kujdes. Ata u gëzuan shumë me këta dhe e quan Musain të shtëpia e nënës së tij. Kur ajo e pa, nuk mund të beson dhe syve. E mori, e përqafoi dhe ja dha gjirin, kurse ai filloi të pi me oreks të madhë. Gruaja faraonit ishte e befasuar dhe e gëzuar. Allahu është i gjithfuqishëm. Ai bari që nënës së Musait t'ja çojnë në preher djalin e saj, pikrisht ata njerëz nga të cilët ajo frikohej se do ta vrasin. Ndërkohë që ata e furnizonin dhe kujdeseshin për rritjen e tij të drejtë. Thot Allahu, faradadnahu ila ummihi kay taqarra 'aynuha wa la tahzan wa li ta'lama anna wa'da Allahi haqqun walakin aktharuhum la ya'lamun. Kështu ne e kthyem atë te nëna e vet, që ajo të gëzohej e të mos pikëllohej, dhe që ta dinte se premtimi i Allahut është i vërtetë, por shumica e njerëzve nuk e dinë. Kur u rrit dhe u bë djali i fortë dhe i fuqishëm, i mençur dhe i ditur, i ndodhi një sprovë e madhe. Me një goditje grushti, vrau në vend një njeri prej popullit faraonit, megjithëse ai nuk donte ta vriste. Pasi u pendua dhe i lut Allahut që t'ia fal gabimin, filloi të friksohet nga hakmarrja e faraonit. Kështu iku në tokën e Medjenit. Aty u martua dhe qëndroi 10 vjet. Pastaj me gruan e tij u kthye në Egjipt. Gjatë rrugës së kthimit, Allahu e nderoi që e bëri pejgamber dhe ja dërgoi shpalljen, duke i folur drejt për drejt dhe pa ndërmjetës. Allahu e dërgoi te faraoni me argumente bindëse, mirëpo faraoni nuk i pranoi argumentet dhe kundërshtoi me kokëforci. Thot Allahu i lartësuar, fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukum al-a'la. Por ai faraoni e mohoi dhe e kundërshtoi. Pastaj i ktheu spinën duke u përpjekur kundër së vërtetës dhe i tuboj njerëzit e u deklaroj, unë jam zoti juaj me i larti. Faraoni pretendonte se argumentet të cilat i ka sjell Musaj janë vetëm magji dhe se edhe ai ka magjistar të cilët dhe të amposhtin magjin e ti. Prandaj, imblodhi magjistarët më të aftë nga të gjitha anët e Egjiptit dhe ata erdhen për të sfiduar Musajnë. Thot Allahu i lartësuar, falemma elqau, kale Musa ma gjitum bihi sihr, inna Allahe se ju bëtilu, inna Allahe la ju slihu amel el mufsidin. Kur ata i hodhen shkopin të delitarët, Musa i tha, kjo që keni siel ju është magji, dhe vërtet Allahu dhe ta shkatroj atë, Allahu me siguri që dhe ta prish punën e nga të restarve. Pastaj thot, fa elqa Musa asahu, fa idha hiya talqafu ma yafikun, pastaj Musa i hodhi shkopin e tij që i ka përdiu për një herësh sajimet e tyre të rrënshme dhe thot fa waqa'a al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun fa ghulibu hunalika wa anqalabu saghirin wa ulqiya as-sihratu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Në këtë mënyrë doli në sheshe vërteta dhe dështoi ajo që kishin bërë ata. Kështu faraoni
dhe njerëzit e tij u mundën dhe u kthyen të poshtruar, kurse magjistarët u përulën në sejdë, duke thënë: Ne besojmë në Zotin e botëve, Zotin e Musait dhe të Harunit. Kur mbeti faraoni pa fakte dhe argumente, kur i dështuan planet dhe kurthet, dhe kur u demaskua gënjeshtra dhe kota e tij, ju qas përdorimit të forcës, tiranisë, shtypjes, dënimit, përndjekjes, trazimit dhe friksimit të njerëzve, duke i kërcnuar duke i kërcnuar me zjarr dhe me hekur. Kjo është logjika njerëzve të skotës. Çdo herë kur nuk kanë argumente dhe nuk mund të debatojnë me njerëzit e së vërtetës, me debat të bazuar në etikë dhe fakte, ata strehohen te fuqia dhe friksimi i njerëzve të dobët, nga se tremben se vërteta ngadhënjen dhe i tërheq njerëzit. Atëherë, Allahu i dërgoi faraonit dhe popullit të tij argumente të çuditshme dhe dënime të lloj-llojshme. U dërgoi përmbytje, karkaleca, rriqira, bretkosa dhe gjak. Argumente të qarta dhe ushtrit Allahut. E ushtrit Allahut nuk i di askush posti. Ky është përkujtim për njerëzit. Megjithatë, faraoni u tregua mendje madh, kokfort, arrogant dhe inatçi. Nuk e pranoi të vërtetën, por e shtoi arrogancën, sulmin dhe shtypjen. Atëherë, Allahu i shpalli Musait që të dalë bashkë me muslimanët nga Egjipti natën. Ata dolën në drejtim të Shamit dhe kur e mori vesh faraoni daljen e tyre, i mblodhi ushtrit nga të gjitha rajonet, e mbretërisë së tij, që t'i ndjekin dhe t'i shkatrojnë muslimanët dhe Musain. Thot Allahu i lartësuar, fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin, dhe faraoni dërgoi nëpër qytete lajmtar. Inna haula'i lashirdhimatun qalilun, ka thënë, këta janë një grup i vogël. Wa innahum lana lagha'idun, ata neve na kanë provokuar. Wa inna la jami'un hadirun, por ne jemi kurdoherë të gatshëm. Dhe kur faraoni me ushtritë e tij shkoi pas tyre, i arriti para se të arrinin ata të deti. Thot Allahu, felemma tara el gjem'an, kale ashabu Musa, inna le mudrakun. Kur dy grupet, pan njëri tjetrin, shokët e Musait thirën, me të vërtet në zunë. Detin e kishin përvara dhe armikun prapa. Mirë po Musai, me gjuhën e besimtarit të bindur, se Allahu është me ta, dhe se Allahu nuk e humbë, ju përgjigja tyre me besim dhe qëndrueshmëri. Kalla, inna ma'ija rabbi se jehdim, kurse si, në të vërtet me mua është Zoti im, a i do të më tregoj rrugën dhe do të më udhëzoj. Atëherë, Allahu i shpalli që ta godas detin me shkopin e ti, dhe kur Musa i ra me shkop detit të tërbuar me valet e mdha, deti u nda dhe u bën 12 rrugë të thata. Uji i rrjedhshëm dhe përmbytës u bë si kodrat e fuqishme dhe të palvizshme. Populli i Musait vrapoi të kaloi në për këto rrugë me gëzim dhe nëzitim. Pas tyre, hyri faraoni me ushtrit e ti me keqdashje dhe urrejtje. Por kur Musai dhe populli, kur Musai me popullin e ti e kaluan plotësisht detin dhe kur faraoni me ushtrit e ti hynë të gjithë brenda, atëherë Allahu e mbylli detin dhe i përmbyti të gjithë. Dhe thot Allahu, وَلَقَدْ أَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى أَنْ أَسْرِ بِعِبَادِي فَضْرِبْ لَهُمْ طَرِيقًا فِي الْبَحْرِ يَبَسًا لَا تَخَافُ دَرَكًا وَلَا تَخْشَى. Ne i thamë Musait, u thto natën me robrit e mi, hapu atyre një rrugë të tharë në përdet dhe mos u frikso se do të rkap dikush e as se do të mbyteni. Pastaj thot, فَأَتْ بَعَهُمْ فِرْعَوْنُ بِجُنُودِهِ فَغَشِيَهُمْ مِنَ الْيَمِّ مَا غَشِيَهُمْ. Faraoni i ndoqi ata me ushtrit e ti, por deti i mbuloj ata me dalgët të mdha. Wa adalle Firaunu qaumehu wa ma hada. Faraoni i solli humbje popullit të vet dhe nuk e qoj në rrug të drejt. Ky është përfundimi i armiqve të Allahut në së cilën kohë. Ky është dënimi i mosbesimtarve mohues. Allahu nuk i bën padrejtësi askujt. Përfundimi i mirë u takon besimtarve të devotshëm dhe fitoria është miku i tyre i përhershëm, përderisa ata
kapën për fejnë e tyre, qëndrojnë në rrugën e pejgamberit të tyre, sallallahu aleyhi wasallam, dhe kërkojnë ndihmën dhe fitoren nga Allahu. E kota, sado që të fryhet, të rritet dhe të bëhet arrogante, dhe sado që të mendohet se askush nuk mund ta mund ose ta mposht të pavërtetën ose ushtritë shumëta të mosbesimtarve, dijeni se ajo është e mposhtur dhe përfundimi i saj është shkatrimi. Allahu më bekoft mua dhe ju me Kur'an dhe Sunet, na e bëft të dobishëm se cilin përkujtim, çdo urtësi dhe se cilin ajet, i them këto fjalë dhe kërkoj falje tek Allahu për mua dhe për ju, nga se cili mëkat dhe gjyna, kërkoni falje tek ai, sepse ai është falësi, mëshiruesi. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي المتقين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أجيث لغدية تكون بتم الله زوت التكريسة përfundimi i mirë është për të devotshmit dhe armiqësia është vetëm për të padrejtët. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë posa Allahut një dhe i pashoq. Ai është mbrojtësi i besimtarve dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij, të cilin Allahu e dërgoi si mëshirë për botët. Salavatet dhe selamet e Allahut qofshin për të, për familjen e tij dhe të gjithë shokët e tij në përgjithësi. Mëtej, kur ka ndodhur kjo ndodhim madhështore dhe kjo fitore e qartë? Ka ndodhur në datën 10 të këtij muaji të ndershëm, muaji i Allahut Muharram. Transmetohet nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, të ketë thënë, kur erdhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, i pa jehudit se agjeronin ditën e Ashuras dhe i pyeti, ç'është kjo? Ata thanë, kjo është ditë e mirë. Kjo është dita në cilën Allahu i shpëtoi bijtë e Israilit nga armiku i tyre. Këtë ditë e ka agjëruar Musaj. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Fa ana ahaqqu bi Musa minkum." Unë jam më parsor për Musain se ju. Ai agjëroi këtë ditë dhe urdhëroi që të agjërohet, transmeton Buhariu. Në fillim agjërimi i ditës së Ashuras ishte obligim. Pastaj kur u bë obligim agjërimi i Ramazanit, agjërimi i Ashuras u bë sunet i fortë. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma ka thënë: "Nuk e kam parë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam të kujdeset të agjerojnë ndë një ditë që e logarit më të vlefshme se ditë të tjera, përveç kësaj dite, ditës së Ashuras, dhe nuk ka logaritur muaj më të vlefshme se Ramazani, transmeton Buhariu dhe Muslimin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka sqaruar se agjerimi i kësaj dite i shlyen mëkatet e një viti të plot. Ai ka thënë: "Se jam u jomi Ashura, inni ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablaha." Agjerimi ditës së Ashuras shpresoj tek Allahu që i shlyen mëkatet e një viti para saj. Transmetojnë Tirmidhiu, Ibn Maxha dhe Albani ibn Sahih. Me agjerimin e kësaj dite, muslimani e falenderon Allahun, e madhron fuqinë e tij, e shton besimin dhe mbështetjen tek Allahu, e kujton rrugën e pejgamberëve dhe i kundërshton mosbesimtarët. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma transmeton: "Kur agjeroi i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ditën e Ashuras dhe urdhëroi që të agjerohet ajo, sahabët than: "O i dërguari Allahut, kjo është ditë të cilën e madhrojnë çifutët." Ai tha: "Vitin tjetër, në dashur Allahu, do ta agjerojmë edhe ditën e 9." Transmeton Muslimi. Prandaj agjeroni ditën e Ashuras për Allahun dhe kundërshtoni çifutët duke agjeruar edhe ditën e 9. Dërgoni salavat dhe selam të shumtë për profetin tuaj, sepse Allahu ju ka urdhruar duke thënë: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima." Me të vërtet Allahu i jep salavat dhe melajket luten me salavat për pejgamberin. O ju që keni besuar, dërgoni për të salavat dhe jepni shumë selam. Dhe ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Men salla 'alayya salatan sallallahu 'alayhi biha 'ashra." Kush më dërgon mua një salavat, Allahu ati jep salavat 10 herë. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema sallajta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim,
إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم انصر من نصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك المؤمنين. اللهم وعليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك اللهم من شرورهم. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.